السلام عليكم شكو استنروار مثل تقوامي دريت برس دريتي نا اميسيوني نسوتم ايتسم سباشكو قدو فيت نجارية انيهت بور جثمان اداشور پر تجيد بسنتارت مسلمان بو فيلون پريودا اي هاجت كو يو تجيد بسنتارت كان منسي تيين اتي برا نچابن اي بكوار بسرشت كا چي داشور كي وند cilët janë veçantit e 10 ditëve të para të dhulhigjës dhe cila është dita më e mirë prej këtyre 10 ditëve. Këto janë disa prej çështjeve cilat do t'i trajtojmë sonte në këtë emision me Hoxhën e Kremaudiu. Hoxhë, selamu alikum, mirë se takohemi. Wa alikum, selamu, rahmetullahi, barakatuh. Hoxhë, feja islame i ka 5 shtylla, dhe kjo është e ditur. Por ato nuk bëhen, nuk praktikohen në mënyrë të njëjtë. Çka i bën këto shtylla që të kenë një të përbashkët. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Islami sigurisht është e njohur dëshmia e dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Është i ngritur mbi 5 shtylla dhe secila prej tyre i ka karakteristikat e veta apo secila prej atyre shtyllave është e veçantë në formën e vet. Kështu që sigurisht si kur të flisnim pse janë kast lloj-llojshme, atëherë do të thonim se janë të lloj-llojshme për shkak se nëpërmjet secilës prej tyre shprehet një përulje, një përkushtim ndaj urdhëresave të Allahut fuqiplot në një formë caktuar. Për shembull namazin e kemi ibadet edhe fizik edhe shpirtëror, agjerimin e kemi një ashtu mirë po në formë tjetër është më diskret, zekati është financiar, haxhi në një farë mënyre i përmbledh të gjitha këto. Janë shumë të lloj-llojshme, saqë do të ishte vështirë të gjenim një të përbashkët për të gjitha këto, sikur të përjashtoi përkushtimin dhe përuljen ndaj Allahut fuqiplot. Kështu që e përbashkëta emruesi i përbashkët i të gjitha këtyre veprimeve, të cilat përbojnë shtyllat mbi të cilat ngrihet Islami, është se secila prej këtyre adhurimeve, secila prej këtyre ibadeteve në një farë mënyrë është formë e manifestimit të përuljes dhe dëgjueshmërisë ndaj Allahut fuqiplot. Realisht besimtari jetën e vet është mirë që ta organizojë me dy fjalë, do të thotë që do të shndrojë në moto, në formulë të jetës së vet, e që Allahu i madhruar i ka përmend në Kur'an. Ato janë semi'na wa ata'na. Dëgjuam dhe u bindëm. Do thotë dëgjuam, na erdhi lajmi dhe e kuptuam atë, çka po kërkon Allahu i madhruar për neve, prej neve, çka pëlqen për neve dhe u bindëm, do thotë ne do të përpiqemi të njëjtën tani ta vëmë edhe ta shndrojmë në praktik. E kjo, do thotë kjo moto vjen shpreh te secila prej këtyre adhurimeve që shënojnë, manifestojnë shtyllat e Islamit. Ndërsa ne do të ndalemi tek kjo periudhë, pra tek çështja e haxhillëkut. Çka e karakterizon haxhillëkun? Po haxhi është edhe në renditje është shtylla e pestë. Edhe në praktik mund të themi se është institucionalizuar më e vonshmja prej të gjitha atyre që i kanë parapri, por edhe vetë në praktikën e dërguarit sallallahu alaihi wasallam ai vetë, do të thotë prej të gjitha shtyllave së fundi e ka kryer haxhin. Do të thotë, e ka kryer vetëm një herë haxhin, po megjithatë është edhe kësaj është do të thotë edhe renditja sipas jo sipas vlerës, por arsye se në vlerë nuk sigurisht nuk do të ishim në gjendjen asnjë mënyrë të bënim krahasime. Mirë, po në legjitimim edhe në praktik. Haxhi është ibadeti, rituali më gjithëpërfshirës prej të gjithave. Të e pas parasysh se të gjitha ato paraprake janë më të kufizuara. E përmenda, namazi është ibadet fizik. Fjalë edhe vepra ka aty, gjithsesi për kushtimi është i nevojshëm, mirë po përflasim për atë që duket. Agjerimi është abstenim prej ushqimit edhe pijeve, në një farë mënyrë më shumë është pasivitet se sa aktivitet. Do thonë abstenim, mos ha, mos pi. Nuk ka agjerimi diçka tjetër. Zekati ka të bëjë me natyrën financiare edhe për këtë arsye ka edhe të vetmin kusht që thjesht njeriu të ketë pasuri për t'ju bërë obligim zeqati, nuk është kusht të jetë i shëndosh, nuk është kusht të jetë mashkull apo femër apo kështu me radhë. Të kusht e ka edhe haxhi. E haxhi e ka edhe këtë kusht,
Mirë, por nuk e ka kushtin vetëm të financave. Do thonë, haxhi nuk e ka kushtin. A shumë e vërtet që Allah i madhruar, thotë me nistëta e lehi se bila. Ai që mund të përbaloj rrugën dere atje, e kjo mundësia e përbalimit nuk është pra vetëm e natyres e financiare. Mm-hmm. Po ka të bëj edhe me financa, ka të bëj edhe me shëndet, ka të bëj edhe me siguri madje. Nga se dikush mund të ketë edhe shëndetin, mund të ketë edhe paret, por mund të mos shkojnë haxh për shkak se nuk e ka sigurinë, nuk është e mundur. E në anën tjetër në aplikim ose në konkretizim, haxhi i ka të gjitha, i ka ato që i ka namazi, i ka, madje e ka edhe agjerimin, situatat caktuara janë disa dispozita specifike të haxhit që përmendet edhe agjerimi, e ka edhe shpenzimin që është e përbashkëta me zeqatin, mm-hmm. edhe në këtë formë pra haxhi mbetet edhe si e fundit si dispozit që vije, por edhe si gjithë përfirje që ka, mbetet si manifestimi ma sublim i kurorzimit për uljes ndaj Allahut fuqiplotën të gjitha format e mundshme. E bëndë veçant edhe vendi? Vendi gjithsesi e bëndë veçant. Të gjithë që kryen haxhin janë në një vend. Përveç asaj e bëndë veçant edhe vendi edhe koha. Mm-hmm. Dëmë thotë për arsye se haxhi nuk mund të kryhet diku tjetër edhe pse njerëzit kanë kur them njerëzit e kanë për qëllim, nuk po ngushtohem në rrethin e muslimanëve. Mm-hmm. Ata që e quajnë peligrinazh, mm-hmm. kanë peligrinazh edhe në vendet ndryshme, mirë, po haxhi i islamit është specifik vetëm me Mekën edhe me rrethin. Turizëm haxhi, sepse edhe me Mekën edhe me rrethin e haxhit. Po sikur të quhet turizëm, atëherë nuk do të ishte specifik për arsye se ne që thonë është turizëm që e bën muslimanët një herë në vit. Ne kosovarët ne mund të bëjmë turizëm në Shqipëri, në Malzi, në Turqi, ku e diun se ku, nuk do të ishte haxh pastaj. Mm-hmm. Kështu që mbetet haxh nga se nuk e ka kuptimin e turizmit, edhe ai i cili shkon për ta vizituar Mekën, qoftë edhe në këtë kohë, qoftë edhe duke e veshë ihramin, qoftë edhe kështu, por jo me qëllim të haxhit, me qëllim të turizmit, ai nuk ka bo haxh. Ai është shpenzu, ai ka pa vende, është lodh, ka qëndruar larg familjes, mirë po, turizmi edhe haxhi përveç tjerash dallojnë edhe në motive, edhe në njetin që mund ta ketë njeriu. Kështu që ta quajsh haxhin turizëm është e papërgjegjshme. Për arsye se ngatrojmë atë që është ibadet, ma di ibadet shumë sublim, për i shtyllave të islamit, ma deri tani ma e kuptum se shtyllë e islamit, me një gjatë cilën njerëzit e bojnë për qef, edhe e bojnë kudo, edhe e bojnë në qfar do kohë, edhe e bojnë në qfar do loj forme, nga se njëri ju mund të bëjë turizëm, duke shku edhe duke o akomodu, për që në hotel me 5 yje, po mund të bëjë turizëm edhe duke shku me qadër, edhe duke mos bojmë do një shpenzim të caktum. Haxhi nuk është as ashtu. Në pamje të jashtë me kapi të dyjave, ka edhe akomodim, po ka edhe në një farë mënyre zhveshje prej gjithë atyre, dhe më thonë, komoditeteve edhe lukseve të dunjas, sikur se është qëndrimin Arafat, pastaj buajtja në Muzdelife, buajtja në Mina, e kështu me radhë, me gjithë atë, krejt ajo që e karakterizon haxhin, dhe më thotë, nuk e len atë turizëm, nuk e len të quajmë turizëm. Po t'i bënim një lexim skenik ose skenues ajeteve të cilat flasin për haxhin, mm-hmm. do ta vrenim se gati në çdo ajet në të cilin Allahu flet për haxhin, përmendet një gjaj jashtëzakonisht e rëndësishme, ajo është devotshmëria. Kur flet el haxhu ashhurum ma'lumat, haxhi kryhet në kohë të caktuar, janë muaj të caktuar kur fillon edhe kur përfundon haxhi. Allahu në këtë ajet thotë wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa. Dhe pajisuni, ndërsa pajisja dhe furnizimi më i mirë është devotshmëria. Jo vetëm këtë ajet, por të gjitha ajetet pa përjashtim që flasin për haxhin, Allahu i madhruar flet për devotshmërinë në kuptim shumë specifik. Nga se në fjalën devotshmëri në gjuhën tonë e përdorim në shumë raste, përdoret për përkushtim. Mm-hmm. Thati devotshëm në kauzën e lirisë, në kauzën e kombit, në kauzën e kësaj, nuk është ky qëllimi i devotshmërisë. Devotshmëria fetare është më specifike, që ka të bëjë thjesht lidhja e motivit drejt për drejt edhe pa kur far pengese, 100% bëhet vetëm për krijuesin. Mirë, nga kjo që po thoni hoxha, i bie që në haxh shkojnë vetëm njerëzit e devotshëm dhe ata të cilët nuk janë devotshëm nuk
nuk shkojnë apo nuk mund të shkojnë? Jo, jo detyrimisht tash, do të thotë do të ishte. A mund të komentohet kështu? Shef, ne mund të japim vetes lidhje të komentojmë forma të ndryshme, mirë, po kjo do të na çitë prej pozicionit prej cilit jemi duke fol. Nuk kemi guxim na me marr pozicionin e gjykatësit edhe me gjykun njerëzit, ai që shkon haxh është i devotshëm, ai që shkon sosh është i devotshëm. Në asnjë mënyrë nuk pretendoj një gjë të tillë, mirë, po është e pamohueshme që për të shkuar haxh duhet me pas devotshmëri. Njeriu duhet me qenë i pajisur me devotshmëri, edhe të përgatitet. Patjetër, edhe kur e kryen njeriu haxhin, nëse ka qenë i sinqert, nëse e ka bërë si duhet, ajo ka me provu, ka me lënë trashëgimi devotshmëri të shtuame. Po, hoxh, muslimanët që shkojnë për të vizituar vende të shejta, sidomos Mekën dhe Medinën, cilat vende duhet të shkelin? Po ritheksojmë, duhet të shkelin për të kryer haxhin. Për të bërë ritualin plotësisht. Fillimisht vizita e Medinës nuk është pjesë e ritualit të haxhit. Nuk është pjesë. Po pse pra i japin kaq shumë rëndësi, për shkak se është afër 400 kilometra prej Mekës, edhe shkon njëri ndoshta një herë në jetë ka mundësinë me shkumë të kryej haxhin. E mos më vizitu Kalim thellë xhamin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam do të ishte disi e mangët, por ndryshe nuk është pjesë e haxhit, nuk është pjesë e ritualit. Po. Të kuptohemi, kjo e para. Çka përfshihet? Te ritualet e haxhit, tham vendet janë Meka me Rrethin. Meka me Rrethin, do më thonë është Qabeja, Arafati, Muzdelife, Mina. Kretë janë, do më thonë, dikun 12-13 km në distancë prej Qabës. Kretë, qëto janë vendet që do më thotë, vizitohen. Në Qabe kryhen Tavafi edhe Saji. Tavafi është rotullimi rrëth Qabës në kahjen e kundërt me lëvizjen e akrepave të orës. 7 herë, dhe më thonë 7 gjiro i bon haqio, a i quat Tavaf, sa i është, prapo është afer Qabës, janë dy bregore, në mes të cilave ka hetë dhe ka ngarend nona Ismailit, a.s. haqjerja, dhe dhe më thonë edhe aty bojnë 7 gjiro, po janë të drejta prej Safas në Merve 1, prej Mervës në Safat 2, edhe kështu derit plëtsohet 7 shi. Pas kësaj, në Mina, një natë para natës Bajramit është preferencë që të kalohet nata, do më thonë para ditës e Arafatit, të falen 5 kohëta aty, 5 kohët namazit, do më thonë drejka i këndia, akshami, jacija dhe sabaho, e pastaj natën e Bajramit të shkohet në Arafat, e qëndrimin Arafat, spaku prej mes ditës, derin përëndim djelit, është shtylla kryesore e haxhit. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, el haxhu Arafe, haxhi është Arafati. Pse kishte vlerësuar kështu? Po si duket tash edhe njeriu kur shkon me përjetu e shef se për një mend qëndrimi në Arafat është shumë madhështor. Ka mesazhe të lloj-llojshme, i ofron haxhiut përjetime të lloj-llojshme. Është një ta quaj ritual ose pjesë e ritualit e cila gjatë gjithë historisë njerëzore nuk ka ndryshuar. Çfarë bëhet aty? Çfarë rituali? Shef bujar. Për shembull, Qabeja me Rrethin ka ndryshuar gjatë historisë. Në të kalumen ka qenë ma e vogël, tash është zgjeru si rjedhoj e nevojave të ndryshme. Mundësit kanë bëtë që të ndërtohet një gjami shumë grandioze, shumë madhështore, me kushte jashtë zakonisht mira, klimatizim, e kështu me radhë, ujë, sa dush, do më thonë, komplet komoditeti i Qabës edhe Rrethinës, Qabës është jashtë zakonisht në nivel. Për deri sa në Arafat, nuk ka mundësi të, as nuk kërkohet që të ndërtohet, po e zëm një ndërtesë shumë e madhe ose një sallë e madhe ose kështu me radhë, që do t'i zinte të gjithë haxhit për të qëndruar, për çfarë arsye? Për arsye se kërkesa është që të qëndrohet në fushë hapon atë ditë, edhe vetëm ia gjë janë strehë të çadrave, të cilat e mbrojnë njeriu nga rrezet e diellit që të mos dëmtohet, përndryshe veshja madje nuk është as minimumi i kësaj veshje së dunjas që e veshim ne, mirë po haxhit janë në ihrama, është në një farë mënyre sikur përpjekje për ta përjetu qoftë edhe pjesërisht në një moment, në një qast të ditës së gjykimit. Dalin njerëzit me asgjat kësaj dunjaje, edhe që ndrojnë në diçka që i gjason i njën pritjes. Njerëzit do të rinjallën ditën e gjykimit edhe do të presin derisa të ndodhë gjykimi, e përjetojnë një farë mënyre edhe këte, ajo shkakton lodhje gjithsesi, ajo shkakton mungesa e komoditetit, me gjithate e qetë pak pej sistemit njerion, mirë po nuk është e rastësishme që Allahu i madhruar në atë ditë
u afrohet robërve të vetë edhe mburet me ta. Mburet me ta para engjëve, para banorëve të qiellit, se çfarë përpjekje, tendence për ta dëshmuar për uljen dhe Allahut fuqiplot janë duke bo robërit e ti dhe si mbas dëshmisë së pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, nuk ka ditë gjatë vitit në cilën Allahu i madhruar amniston njerëz prej mëkateve edhe prej dënimit njëkohësisht, si kur atë ditën e Arafatit, dhe në thëtë që është dita më madhështore edhe veprimi më madhështore i haqë. Pra, dita e Arafatit qenë ka shumë e rëndësishme për haqijun. Po për ata cilët nuk janë në haqë, a ka diçka kjo ditë, a po shkruan diçka? Edhe për ata që nuk shkojnë në haqë, është e rëndësishme. Fillimisht duhet të thonë kështo. Allahu i madhëruar i ka kushtëzu shumicën e, po të gjitha ibadetet i ka kushtëzu me mundësi. Kur them me mundësi, edhe namazi e ka kusht mundësin mentale, se mundësia fizike mund të bije, se njeriu falet çështja lejon gjendja fizike, mirë po mentalisht duhet me qeni shëndosh, për ndryshe nuk e ka obligim namazin. Agjerimi e ka kusht shëndetin fizik, për ndryshe nuk e ka obligim. Zekati është kusht, për ndryshe nuk e ka obligim, do më thonë me pas pare. Haxhi, po i dim tash edhe kushtet. Në këtë formë e vrejmë se njerëzit me nivel të caktuar të përkushtimit ndaj fes, gjithsesi kanë dëshirë shumë me shkun haxhi. Edhe e vrejmë se të ata që janë praktikues të fes, në një farë mënyre, gjitha ato shpenzime, që posaçërisht krahasu me standardet tona dhe nuk janë edhe ashtë të ulta, me gjitha të me shumë lehtësi vendosin me i përbalu veç me mujtë me shku në haqë. E dikush nuk i ka asë ato, edhe sigurisht që e ka një malëngjim për të shku në haqë. Unë për këta njerëz, do të thonë për këtë lloj njerëzve, them që ai mallëngjimi i tyre, ajo dëshira e tyre, disa madje nga një herë qesin edhe lot, ai loti i tyre, unë mendoj se te Allahu i madhruar ka peshë edhe ka vlerë shumë të madhe. Tash ai që shkon atje, i dërguari sallallahu alejhi wasallam ka thonë el hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna. Haxhi i kryer si duhet, për te nuk ka shpërblim përveç xhennetit. Mirë po edhe ky që nuk ka shku, po ka pas dëshirë të flakt, edhe në një farë mënyre tash zemra e tij dhe shpirti i tij e din, po e di edhe Allahu fuqiplot e s'ka fare rëndësi pse ne s'kemi çasje në atë që njerëzit fshehin në shpirtat e tyre. Por nëse është shumë i sinqert në dëshirën e tyre për të shkuar në haxh, sigurisht që shpërblimi, komplet shpërblimi i haxhiut nuk do të mungoj për një njerëz të ktill. I dërguari sallallahu alejhi wasallam një herë ka qenë duke u kthyer nga një ekspeditë luftarake, sakrifice madhe gjithsesi, dhe duke u kthyr pak para se më rrinë Medinë, u ka thonë shokëve të vet atyre që ishin bashkulltar me te, thot janë disa njerëz në Medinë që ne kur ngritemi, ngjitemi në kodra ose lëshohemi në ulëtësira, krejt që ka fitojmë sevap edhe aty në ju shkon sevapi, thot marim pjesë bashkë me neve në shpërblim. Si është e mundun kjo, i dërguar e pyesin me habi, kur ata rrinë shtëpitë e tyre, ndërsa ne lodhemi, mundohemi, përballemi me vështirësi e me sakrifica, thotë ata kanë pas arsye. Do të thonë me zemër, edhe me njetë, edhe me qëllim, edhe me dëshirë janë me neve, mirë po arsyeja edhe pamundësia i kanë dalë. E njëjta gjë vlen edhe për ata të cilët nuk kanë pas rastin me shkuar në haxh. Ai që nuk shkon në haxh, prap fillimi i 10 ditëshit të Dhulhijhës, që realisht nesër dita e shtunë është dita e parë e Dhulhijhës, edhe nata e Bajramit është dita e 9-të, që i bie dita e Arafatit, edhe ata që s'kan shku, kanë mundësi me përfitu shumë. I dërguari sallallahu alaihi wasallam, si përfitojnë hoqë? Me vepra të rëndomta, përfitojnë ma shumë se në kohët tjera. Nga se i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thonë, nuk ka ditë gjatë vitit në cilat veprat e mira janë më të dashura dhe më me vlerë për Allahun, sesa ato vepra në këto ditë. Që të thotë, përveç ditës Arafatit ka edhe ditë tjera. Jo, të tregoj unë një gjë. Nesër është dita e parë, dita e Arafatit është e 9-ta, dita e Bajramit është e 10-ta e Dhulhijhës. Një vepër që ndoshta unë edhe ti e kemi bërë rutinë, e kemi bërë sot edhe e bëjmë nesër, ajo sot e ka vlerën e vet, ama nesër e ka vlerën e vet shumë më të madhe se Allahu nesër të njëjtën vepër e do më shumë se sa që e ka dashur sot. Mos flasim pastaj për vlerat, për veprat të veçanta. Që i dërguari sallallahu alejhi wasallam i ka konfirmu për vështirë ashtu me praktikën e ti, sikur se është agjerimi. Pastaj,
dhikri, përmendja Allahut fuqi plot, e njëjta gjë është edhe me namazin na file, e njëjta gjë është edhe me sadakate, me kështu me radhë, edhe krejt ajo kulmon me haxherimin e ditës së Arafatit, pra natës së Bajramit, për ata që nuk janë haxh, e që e ka vlerën e jashtë zakonshme, si pas përshkrimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa kulmon me prerjen e, apo me therjen e kurbanit në ditën e kurban bajramit. Kur jemi tek kurban bajrami, hoxh, pra me që edhe përmendet nesër fillon dhulhigje, muaj dhulhigje, dërsa njerëz ata cilët nuk shkojnë në qabe, bëhen gati pra për therjen e kurbanit. Çka duhet kënë parasysh ata me këtë rast? Ekziston një etik cilës është mirë ti përmbahet, aji cili e ka po njetë me therë kurban. Prej sontit, ata nuk bandë ti prejnë thojt, është mirë pra, dhe më thonë është preferencë kja, ti prejnë thojt të shkullin qime, ose të ruen, ose të shkurtojnë, ose të nënqethën, ose kështu me ra. Nga ky moment? Prej sontit, dhe më thonë nesër me, lindjen e dilës e ditës e nesër me, dhe më thotë është mirë që ata ma më së të prejkin asgjo prej këtyne gjonave. Këto e në regullat njëta, realisht në këtë aspekt, takohen në status me haxhint. Nga se haxhint kur shkojnë, kur janë veshur në një hram, nuk bën me i prej thojt, nuk bën me shkullqime, nuk bën me ullë nënqef, nuk bën me urru, nuk bën plot gjana me i bo, edhe ai që është këtu, pra, e merë të njëtin status duke qenë në shtëpinë e ti, për çfarë arsye, veç thjesht pse ka vendos me therë një kurban. Pra këto veprime bëjnë deri nesër para lindjes së diellit. Po, sonë si realisht, para përgatitje. Po, po, po. Edhe deri sa ta therin kurbanin, tani është mirë, domethënë se këto mos ti veprojmë. Është, do më thonë, është mirë të respektohet kjo, është etik, po them, nuk është se shkakton ndonjë problem shumë të madh, edhe nëse bëhet mirë, po duke qenë se nëpërmjet kurbanit neve synojmë që të arrijmë kënaqësinë e Allahut fuqiplot, do më thonë synojmë ta dëshmojmë për kushtimin edhe për uljen tonë ndaj Zotit fuqiplot, atëherë është mirë që edhe etikën që ai na e ka kërkuar ose e ka preferuar nëpërmjet gjuhës së pejgamberit të tij sallallahu alaihi wasallam, është mirë ta respektojmë. Dhe këtë deri në momentin e therjes së kurbanit. Pa. Kur therret kurbani? Kurbani therret pasi të falet namazi i bajramit, deri në ditën e katërt, deri në ikindin e ditës së katërt të bajramit. Dhe dim hoqë që janë dy festa fetare, pra festa e fitër bajramit që vjen pas Ramazanit dhe kjo e kurban bajramit. Çka e ndërlidh kurbani me haxhillëkun? Po edhe haxhiu në dy forma, se haxhi kryhet në tri forma, në dy prej tri formave të kryerjes së haxhit ka edhe flijem. Mos ta quaj kurban për të mos i përzi edhe ngatru xhanat, po s'prish pun ta quajmë edhe kurban. Do thotë nëse e kryen haxhin temeto, do të më prej kurban, nëse e kryen haxhin në formën qiran, edhe ashtu duhet prej kurban. Edhe kjo është do të thotë e përbashkëta e kësaj kohës. Realisht kurban bajrami ose Eid al-Adha e ka këtë emër. Edhe pse ndoshta haxhi është më i madh se sa kurbani, por megjithatë festa e ka marrë emrin festa e kurbanit, jo festa e haxhit. Për të treguar se më pak njerëz janë ata të cilët kanë mundësi me e përballu haxhin, qoftë financiarisht, qoftë fizikisht, ndërsa më shumë janë ata të tillë që mundën me e përballu kurbanin, edhe se e këtill bëhet festa më e gjon për të gjithë. Dhe haxhi edhe ju nesër do të udhtoni për haxhin, jeni bërgati? Po, inshallah, do të thotë, Allahu ka dashur që edhe unë të jem njëri prej atyre që udhtojnë këtë vit prej vendit tonë për të kryer haxhin. Po, gati jam bo, alhamdulillah, do të thotë përgatitja për ta marrë atë rrugë nuk do ndonjë, si më thon, përgatitje të veçantë. Do të shkoni në numër të madh në nivel të vendit të Kosovës? Po, zakonisht është prej Kosovës tash e sa vite e di se dikun përmi 800 haxhi shkojnë. Është numër standard për afërsisht, edhe elhamdulillah do të thotë është numër, është interesim në rritje i njerëzve për të shkuar në haxh. Mbi të gjitha ajo që është e vërtetë është se edhe mosha po ka dallime nga një e kaluar. Unë tash unë haxhin për herë të parë kam kryer vitin 1991, që i bjen para 25 vitesh. Nga se Allahu ka dashur kam qenë student atje. Dhe në atë kohë, kur vinin haxhit nga Kosova, duke qenë në student, pyet e shimë ndërmjet vete, a këshin arë haxhit, po, a kështë ndonjë iri në mesin e ty në povëlla, ishtë njo 50 vjeqarë, ishtë njo 55 vjeqarë. Për arsye se edhe kjo mosh është duke ere nga se shumica njerëzve kanë qenë të shtymë.
që shkonin në haqë, prej vendeve tona është fjala. Ndërsa tash kjo ka ndryshu në favor të rinis, ka akoma njerëz të moshum, por ajo nuk është çudi se njerëz të moshum do të thotë janë të dëshmuar me përkushtimin e tyre ndaj fes, por rinia ka filluar pak më tepër të interesohet për këtë punë, ndoshta edhe gjendja ekonomike e ka bot vetën, po në përgjithësi, elhamdulillah, do të thotë njerëzit kanë filluar të kuptojnë haxhin. Është një obligim që Allahu i madhruar e ka bë për besimtarët një herë në jetë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju ka thonë muslimanëve ja Johannas inna Allah kataba alaikum al-hajj fahujju. O njerëz, Allahu a ka përshkruar si obligim juve haxhin, andaj kryeni atë. O çun janë edhe ka thonë ja Rasulullah, a çdo vit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka hesht. Kti ju ka dukur se nuk e ndëgjoi pyetjen, prapë ngriti zonë pak më tepër tha, o i dërguar, a çdo vit ta kryejm haxhin, i dërguari prap heshti. E përsërit edhe për herën e tretë, dikur pak më vonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha shifni. Sikur të thosha po, vetëm një po ta kësha thonë, juve do të bojë obligim që të bëni gjdo vit haqin e nuk do të përbaloni të datë. Lene, kur Allahu u thotë kryrë një punë, mëse imtësoni shumë, mëse tjerni shumë, nga si jangarkoni vetës një gjotë cilën ndoshta nuk keni nevoj me e pas në ngarkes. Ashtë mshire ma dhe Allah të fuqiplot që e ka bo haqin vetëm një herë njëtë obligim, nga se edhe ata që ndoshta financiarisht do të mundi me e përbalu, nuk do të përbalonin sigurisht gjdo vit, për arsye se me gjitha te i ka dhe do kushtëzime tjera. Unë para disa ditë është me një mik timin bisedonim, edhe a i thonte, unë e përbaloj haxhin edhe fizikisht edhe financiarisht, problemi është se nuk po kam ko, a i e ka kry obligimin, po thot nuk po kam ko me shku prap në haxh, se 2 javë, 3 javë po shkojnë ko, nuk po muj me inda prej punës time dhe prej kohës time 2-3 javë. Po du të them, sa e mirë është që Allah i madhruar e ka bo haxhin kështu, edhe njerëzit e përbalojnë si mbas asaj që Allah u ka. Edhe një pyetje rreth udhëtimit të kosovarëve për në haxh, çfarë lloji të haxhit do të kryejnë? Zyrtarisht tash e sa vite Bashkia Islame e Kosovës organizon haxhin temettu, që i bie shkohet atje me ihram, kryhet umreja, lirohen prej ihramit deri kur të afrohet tamam koha e haxhit, atëherë e bëjnë ihramin prapë për ta kryer haxhin. Kjo është forma më praktike e kryerjes haxhit, do të thonë është më praktike, po njëkohësisht edhe që sipas disa transmetimeve pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe pse ai vetëm një herë ka kryer haxhin edhe ata e ka kryer qiran, do të thonë atë formën tjetër, mirë po e ka preferuar, ka thonë se Allahu më jep ymër me kryer edhe ndonjëherë haxhin, e kisha kryer temettu. Dhe sigurisht do të flasim edhe pak për këtë çështje, sidomos do të ndalemi tek hutbe e lamtumir se Muhamedit alayhis salam, por tani shikues të nderuar, do të shkëputemi për pak çaste, vazhdoni të qëndroni me ne. Qabe moje bukur je, vërtet e bukur qabja. Hoxh, pse atë shumë e duan njerëzit qabën? Po, është epiqendra e besimit në tokë. Është vendit cilin Allahu e ka beku edhe e ka përcjellë bekimet e Allahut fuqiplot gjatë gjithë historisë njerëzore. Është vendi ka cilit janë orientuar dhe janë kthyer njerëzit prej se ekziston njerëzimi, prej Ademit alayhis salam. Gjitha zhvillimet kanë qenë përreth Qabës, edhe në bazë të kësaj Allahu e ka bërë specifike të kësaj natyre, do të thotë që njerëzit për një mend të anojnë, është tërheqëse për zemrat e besimtarëve Qabja. Do të kalojmë tani tek Haxhi Muhammedit alayhis salam. E përmendët në pjesën e parë të misionit që vetëm një herë ka kryer. Por në këtë haxh është mbajtur edhe hutbeja që më vonë mori emrin hutbe e lamtumir se Muhammedit alayhis salam. Çfarë mesazhe përcolli i dërguari i Zotit përballë umetit të tij? Po, edhe haxhi është quajtur haxhi lamtumirës, haxhatul wada, edhe hutbeja është quajtur si duket pejgamberi sallallahu alayhi wasallam ka qenë i paralajmëruar se është afru koha edhe e përmbushës e misionit, së misionit si pejgamber, por edhe e përmbushës jetës tonë dhe si njeri në këtë botë. Dhe për këtë arsye, haxhin, dhe në thot, e përmenda pak maherët, e ka kryr një formë caktume dhe ka deklaru, ka thonë, si kur të mjip të Allahu mundësi, do të bëja herën tjetër të me to, që në një farmjive vesh ka paralajmru që nuk janë gjasat, që unë me pasë mundësi me e kryr haxhin edhe njëherë.
Pastaj hutbeja lamtumirëse gjithashtu ka qenë e këtillë për arsye se në prologun e atij fjalimi i dërguari sallallahu alajhi wasallam u thotë njerëz, ndëgjoni prej meje se nuk jam i sigurt nëse pas këtyre ditëve në vitin e ardhshëm do të takohemi sërish. Do thonë nuk jam i sigurt që këtë shprehje nuk spakon, nuk e di, nuk kam has të transmetohet ta ketë thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ndonjëherë më herët. Po e zom në vitin e 5, 6, 7, 8, hijretit, 9, mi u thonë njerëzve, qërë unë, po du mi u mësu sot, se ndoshta mas një vitin nuk jemi gjallë, a më në haqë, ju ka thonë për arsye se edhe pak ka jetu mas kryrës haqët, edhe e kam bajt atë fjalimin e famshëm lam të mirës, ku fokusua në këtë fjalim? Në Arafat. Realisht, kritë misioni i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka pas synim që njeriut mja botë qartë pozicionin e vetë fillimisht në relacion me krijuesin, fuqi plot. Do thonë, ku jeti, ku duhet të jeshti në relacion me Allahun, cilat janë obligimet dhe të drejtat tua në këtë lidhje. Mm-hmm. Obligimet, do më thonë, qka duhet me kryti, e qka duhet me priti nëse i kryin ato. Pastaj, në relacion me tjetrin, me njeriun, gjithashtu këtu ka edhe të drejta dhe obligime, çka dush me kry obligativisht e çka duhet me prit, edhe e treta në relacion me vetveten edhe në mënyrë të mrekullueshme i dërguari sallallahu alaihi wasallam i ka ndriçuar disa aspekte që ndoshta nuk do të ishte keq në ndonjë nga emisionet e ardhshme ta trajtojmë edhe ta lexojmë edhe ta të përpiqemi ta të nxjerrim mesazhe më prej fjalimit lamtumirës për arsye se punimi ndosht i mrekullueshëm edhe mahnitës. Tjetër, ndërkohë tani ka arritur telefonata e parë, e mirë presim, alo? Alo? Alo, mi mama. Mi mama. Shëndetje, deshta mi vo një pytje hoqës. Po. Kur burri shkon në hartë, grueja, duhet të dalë nga shpëtia, apo duhet të ndroj dhe i sa e të gjente hoqës? Njerë, e qartë të shpytje, fa një derit. Po, hëgjë? Po. Ka qenë... një botkuptim të kalumën që burri prej asaj dite që niset në haç derisa të kthehet gruaja zban me dal prej shtëpie, madje as për zor. Mirë, por nuk është kështu. Realisht gruaja i ka rregullat e sjelljes edhe të çndrimeve të veta që vlen sinkohen kur burri është udhëtar për haç ose është udhëtar për dikun tjetër ose ka shkuar në punë dhe pritet të kthehet mas dite. Dhe thot, gruja i ka do obligime e që ato mbesin në vazhdimësi. Dhe thot, shtëpin me e menagju, pasunin gjithashtu me u kujdes për te, fëmit me i eduku, me u kujdes për ta, edhe ftyrën burit me jaru, që është qëllimit, dhe thot, mos me bondo një gjoja cila për te do të kualifikohi si e pa matën, e pa hishme, mos të flasim gjuna, ose e tërshme, ose kështu me ra. Edhe për ndryshe, burri shkon në haxh, ai lën mas vetes familje, lën mas vetes grua, fëmijë, ata fëmijë kanë nevojë çato punë që i ka kry baba, ndoshta duhet me i kry nona, nëse fëmijët janë akoma të vegjël, furnizimi me ushqim, me kështu me radhë, fëmijët me qutë mjeku, ato dikush duhet me e bën, nëse edhe nona se bën atëherë do të thotë ata fëmijë mundën me shku poshtë. Kështu që nuk është aq strikte kjo, përpara i kanë dhënë rëndësi në një farë mënyrë më shumë si më staquj parandaluse, por sikur se thot populli, kam pas qef mja prej gjanave vadën largë, që thjesht kjo gruaja se ka burin këtu edhe tash mos të kenë rast njerëzit me folë për te që kjo tash po del prej shpise kështu me radhë, me një fjalë veç me u largu ose me ju ikë situata e të pakantshme, për ndryshe, dihen obligimet që i ka rëndom gruaja, edhe kure ka burin haqë, që ato obligime janë. Pa. Dhe tani kemi një tjetër telefonate, mirë presim, alo? Aleikum. Aleikum selam. Është e mundur të thotë hoxha disa fjalë për stenzacionin e 2016-ës hoxh Elvis Nasin. Selam aleikum. Aleikum selam. Stenzacioni thotë hoxh Elvis Nasin. Fillimisht unë nuk pajtohna që hoxh Elvis Nasin është stenzacioni 2016-ës. Së për arsye se fjala stenzacion është fjalë edhe pse mundet me qenë shumë pozitive në situatat të caktume, me gjitha të është fjallet qëditshme. Senzacion është diçka
çuditshëm që ndodh, kështu që unë nuk kisha thonë që hoxha i nderuar Elvis Naçi është senzacion, është një mirësi prej mirësive, unë konsideroj shumë që kombi shqiptare ka, alhamdulillah, i kemi përcjell, i kemi pa, kemi qenë dëshmitar të aktiviteteve të ndryshme. Elhamdulillah, shqyr që ka hoxalar si kur Elvisi e të njashëm me te, që e promovojnë fjallën e Allahut fuqiplot Shqip. Për arsye se populli jon ka nevoj shumë që fjallën e Zotit me emsu edhe me e kuptu prej bive të vetë. Elhamdulillah. Kalojmë të kënjë tjetër telefonat të një, alo? Pas ka ikur kjo telefonat, të lexojmë një mesazh, një shikues thotë, pas haxhit njeriu a përmirësohet apo përkeqësohet? Më duket kemi telefonat apo? Alo. Po, nani. Selam aleikum. Aleikum selam. Në ditën e Arafatit po shkruan tet kalendarin fazile. Po. Ditën e Arafatit me dritës dhe ikindis duhet të pa 6 rekate namaz. Pushosh është në shtëpi jon haxh që shkon. Kjo vërtet edhe namazi dua. A duhet me bu të shpi? A jo. Në qartë. Qëto. Lamë në kemë. Falinderit. Atër ishim e ledzuëm pra mesajën. Pra, pas haqit njëri i përmirësohet apo përkeqësohet? Jo, pas haqit natyrë shumë do të duhe njëri u me u përmirësu. Paramendo me e pas njëri u një anomali fizike e që me një intervenim kirurgjik do t'i hiqej ajo anomali. Çka do të duhet të thonim ne nëse intervenimi ka qenë i suksesshëm? A do të përmirësohej ai njeriu apo do të përkeqësohej gjendja e tij? Natyrshëm do të përmirësohej. Edhe haxh mas haxhit njeriu duhet të përmirësohet. Duhet të përmirësohet në shumë aspekte. Ai duhet të përmirësohet para haxhit. Për arsye se e përmenda fjalën e Allahut fuqiplot, furnizohuni me devotshmëri. Do thonë këtë Allahu e ka thonë para se me shkon haxh. Gjatë haxhit njeriu e sheh se ka nevojë shumë për sabër, ka nevojë shumë për vetmohim, ka nevojë shumë për mjaliru rrugën dikujt, mërme në një farë mënyrë me duru shqetësimin e tjetrit e kështu me radhë, edhe e vrenë një farë mënyrë e qëtë vetën në test edhe në sprovë se sa është i gatshëm me të i kalu egon edhe dëshirat e, dhe më thonë dëshirat e ulta, nga njëherë edhe të erta të mosdurimit e kështu me radhë. Edhe gjithsesi ai kur kthehet prej haxhit, unë mendoj se gjurmët e mirësisë duhet me uvrejt në pozitivitet gjithsesi të ai personi i cili është kthy prej haxhit. Përveç tjerash, nëse e ka kry haxhin si duhet, janë shlyer mëkatet. E njeriu i cilit janë shlyer mëkatet, mendoj se edhe ndukjen e tij, edhe sjelljen e tij, edhe mënyrën e të folën e tij kështu me radhë, duhet të vrehet një gjë aty. Tani kemi një tjetër telefonues, e mirpresim, alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Një pyetje do të thotë gjithë me atë që jam në nën e fëmijëve. Po. E kam dëshirë me shku shumë haxh, po bashortin e ai nëherë nuk po don për me ardhën e më ka parak e do të më pyet unë si grua vetëm a kam drejt me shkuë? Atysh. Mirë. E qartë. Edhe dashta me cita një pytje tjetër, qështë puna e umrës, për numër, nuk e më shku. Procedurat apo? Procedura, po. Mirë. Numre, a ki drejt me shku për shambull vetëm, ose qështë është? Edhe kjo pytje është e qartë, faleminderit për telefonata. Dhe shkuese se më herët, bërë një pytje, thotë është e vërtet se mes drekës dhe ikindis në ditën e Arafatit preferohet të falen 6 rekate namaz. Për me thonë, për diçka të caktume, me specifiku diçka, për preferencë ose kështu me radhë, do të me pas argument. Për arsye se ne kur bëjmë një vej për namaz, agjerim, qka do të qovë, do të thejme se Zote e pëlqen këtë punë. E nuk kemi ndo një argument që Allah i madhruar i pëlqen egzaktësisht 6 rekate me zdrekës e ikindis në ditën e Arafatit. Ska ajete, ska hadithe për këtë punë. Mirë po ka argumentet për gjithshme që me falë njeri na filen me zdrekës edhe i kindis, ashtë e lejume, kur ashtë e lejume, ashtë mirë me falë na file, kështu që edhe në ditën Arafatit nuk prishpu nëse i falë 2, a 4, a 6, a sa të dush, ashtë në regullë mirë, për jo me e specifiku për arsye se kufizimi me numër të caktum, kërkon argument që në rastin konkret mund nga.
namazi duhas të ka të spih? A duhet me bëtë të spih mas namazit? Të spih të bëhen veç mas farzeve. Do thonë veç mas vakteve. Sabaj, drejka, i këndia, këshomi, jacija. Këto tjera, duhaja e kështu me radhë, janë namazin na file, mas tyne nuk ka dhikër në kuptimin e të spive, sigur se bëhet mas vakteve. Shkoj se tjetër thotë se ka dëshirë të shkoj në haqë, burin nuk do, por a bënd të shkoj vetë. Jo, të njëtën kështë e ka dhe për umre. Dhe më thonë një përgjigje ashtë. Një përgjigje ashtë. Ti, motër e nderuar, nuk bënd pa pëlqimin e burit, me thonë, me shku në haqë. Për arsye se, kur folëm parës për kushtet që janë për të obligu haqin, mes tjera është për femrën është edhe pajtimi i burit. Nuk mund të vetë me e marat rrugë, se është shumë e larkët. Edhe është sakrifice e madhe pa shoqërimin e burit ose dikujt shumë të afërt familjes që llogaritet mahrem, është problem që të udhtohet si haç si umre, njëjta gjë është. Kemi telefonat tani? Po, alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Si përshëndet e hoqë të përmëndë. Kërë të të përshë hoqën, a kryën në ritualet si për moshës fëndën në haç? A jenë një sëjë, a vë kanë dalën një shatë? Mirë, e kuptuam, falënderit. E në të njëta hoqë obligimet? Po, njëta janë dhe në thonë obligimet ato bazike, dhe në thotë njëta të obligime janë si për femra, si për me shkojnë në haqë, tavafi, saji, dhe më thonë, hedhja e guralecave, qëndrimin Arafat, të rend ato, dhe më thonë, të gjitha janë të njëta, ajo që dalon, mënyra e ihramit, si gjendje edhe si regula është prapë e njëjtë, mirë po femrat, dhe më thonë, ihramin e bojnë në veshjen e tyne që e kanë të rëndomt, meshkujt zhveshën për i veshje së kësaj dunjaje, edhe mbështilën me ato qarshafat e barë të ihramit, dhe më thonë që kjo është dalimi i vetëm, ndërsa në praktikë edhe në rituale nuk ka dalim. Po, nëse kemi tjetër telefonatë, mirë presim, po, alo? Alo? Kame? Ornoni? Salam aleikum. Aleikum salam. Përshën të fëzër, o juve. Falimderit. Dhe shalvane të vitë e kërëgjër. Po? Ka është të lejuve në pare të kredisë në shumë në haqë. Që falem të ejtë. Falem të ejtë dhe juve. Salam aleikum. Aleikum salam. Alejuot me pare të kredisë të shumë në haqë. Shif, këto i kemi, tash po i marim, dhe më thonë, po i imaginojmë dy situata. Njëna situatë që njeri ju donë me shku në haqë, po s'ka pare, edhe pytja do të ishte, alejuot me marë kredi për me shku në haqë. Në thamë, Allah i madhruar e ka obligu haqin për ata që i kanë paret, jo për ata që si kanë. E tash në këtë rast ti si ki, edhe po do në me hynë kredi, e në kredi nëse hynë me kamat, në një farë mënyre e ke bo një veprim cilën Allahu shumë e oren, jo që nuk e pëlqen, po shumë e oren, e ti po do në me jëvnu Allahun për me u pajtu me Allahun me një gjatë që se ki bërgjë, në më thonë ja komplikon vetit shumë. Ose, situata e dytë që me imaginu e pëmdu këtë shumë e pa logikshme, ka marrë njëri kredi, i ka pare të zdinë që ka me po me to, e tash, a bon me shku në haqë me to, nuk besoj që kjo keqëllimi i pytjes, po si do qoftë janë dy gjana absolutisht kundër ta. Pse shko njëri në haqë? Për me e fitu kënësin e Allahot fuqi plotë. E me e fitu kënësin e Allahot me gjana cilat Allahot i ka ndalu, nuk fitohet kënësi e Allahot. Lezem tani një mesaj, sa po ka rritur, apo kemi telefonat? Po, e mirë presim, alo? Salam aleikum. Aleikum salam. Ju përshëndes hozën e nderum, juve në si moderator, buja. Nderit. Kisha me bo një doa për hozën pasi që po merë këtë vend, këtë rrugë, vendin e shajtë, në qëllë do t'ja letësën. Adhurimet atje tonë muslimanëve dhe hu të ndërumë, insha Allah, ja pranën Allahu dhu gjelal, ato adhurime që du t'i bojnë për Allah dhu gjelashan hu. Sikur që potencoj hoxha ditën e Arafatit që ma i zënik jem, insha Allah, besoj që edhe në haqë atje sa janë duke që ndru edhe na, do të marrë mi pjesë prej doave këtyne pasi sot në gjumë o banëm për gjithë. Edhe për hoxhën e bona duan që Allahu t'ja vletësaj rrugën, adhurimin t'ja prasën dhe shpërblim t'a kanë vetëm gjenetin u merë mirë, edhe vlohë muslimanë e toni që po u bashku me ta së dhe posh me Iran për i malëmzimit pra dhe tëndë, edhe insha Allah bonët se betër toni që edhe tjetë shumë e toni e rëmshku në advend, a është në grupë me hoxhën e ndërumë.
Ertani. Dhe një porosi, një emanet edhe prej vje, po që letëbojnë për rinin tonë në këtë vend që përjetojnë që me ju të allohën të mirën dhe të mbara. I oroj edhe një rrugë në barë, hoqës në zërum dhe gjithë më stanë dhe kutë që janë. Allohë ja prajnoftë dhe ja vletësoftë, ja rabi këtu ultima atje që shkojnë. Ju përshëndesë edhe njëherë me selam aleikum. Aleikum selam, falinderit. Pra ishte një po, dashamir. E falenderoj shumë për këtë dashamirësi. Elhamdulillah, është knaqësi e madhe kur njerëzit luten për ty, edhe s'ka dyshim se kushdo që lutet për tjetrin, fillimisht e fiton lutjen e melaçeve, po pse mos më i kallëzu filanit që u luta për ty, se në një farë mënyre tash unë mbeta borxh me u lut për këtë vëllaç, që sikur të mos ish lajmëru se kisha ditë, unë kisha bën lutje për të gjithë muslimanët mirë, po sigurisht që Allahun e lutem që më ia kthy me të mirë gjithë ato lutje që i kam bërë për neve. Gjithsesi organizit nuk e di për cilën Ertan ishte fjala sociale, për Ertan Shakirin e Shkupit, më mor mendja. Atëherë organizimet dallojnë gjithsesi, organizimet të Kosovës, të Maqedonisë janë ndamas. Po, ndoshta do të ketë rast që edhe të takohemi atje, por është një rast interesant për një mend, një vllaj jonë cilin e dojmë dhe respektojmë dhe e çmojmë shumë, e cilin Allahu e ka sprovu me handicap fizik, me gjitha te, kur është shpirti i madh, trupi detyrimisht do t'i te i kaloj sfidat, e mendoj që shembuli i ti do t'jetë frymzus për neve të cilve Allahu na e ka dhënë shëndetin të plotë. Sa kujtojmë kishim edhe vitin e kaluar një rast nga Prishtina, ishte Haxhi Adnani, Allahu akbar, i cili ishte pra në qanë. Këta janë në një farë mënyrë ata të cilët shemboj të cilët neve, përveç për veti po flasë, për asken tjetër, shemboj të cilët të qesin vetin pëj hujet. Se ty Allahu t'i ka dhënë gjymtyr, të mundesh me lëviz, nuk i nevoj për asistencë dikujt e kështu me radhë, dhe nga njëherë ndoshta ndinë njerën në vetën e vetë, një loj plogështie, një loj, o Allah, po dija, po më i shkoj, koha në zetë, zorme e përballu, anej kënej, nërsa e shë njëri unë, në më thonë, me shumë pengesa, po pra po them, shpirti i malë, pengesat zvoglohen. Sigurisht. Nërko kemi një tjetër telefonues tani, alo? Mirëmbrëma dhe juve. Selamu alaikum. Aleikum selam. I përshet edhe me juru hoqës rrugë të barë. Ashtë emocionuës. I emocionuar shikuesi. Hoqës me këmë të buë dhe është allarë me kapeja. Tre pesë të falit se. Nuk është problem, nuk është problem. Kjo është emocion. Zotri, a keni qenë ju në haqë? Apo iku, telefonuasi, mjafti emocionuar dhe i malëngjyrë sigurisht për qabën. Allahu, inshallah, e thash pak më herët, po detyrona prapë me thonë. Inshallah, Zotri, i mshiron dobësit tona, në mshiron për dobësit që i kemi. Po, loti kur del për arsyet këtila, do më thonë thirë dikush me të përgëzu që po shkon në haqë, edhe emocionohet, edhe i qetë lotët, unë shpresoj që të Allahu këta lotë kanë peshë shumë të madhe, inshallah Zotë i madhruar në mshirën të gjithve. Amin. Kemi tjetër telefonat tani? Po, i mirë presim, alo? Alo, mirë mama. Mirë mama. Salam aleikum. Aleikum salam. Dhe sa me bo një pyke për kurbanin e bajrame. Po, Për me bo për krejt familjen, sa vjeqa dhëtë me konë, dhe më thonë kurbanje dhe qka dhëtë me konë? Mire, qartë pyetja, falim derit. Tërgoj një sharim rreth e kësaj qështje. Kur flasim për kurbanin, aja dhëtë të nënkuptohet që është për krejt familjen. Dhe më thonë kurbanje, nuk është se cilë antar për vete me therë, nëse dikush ka mundësi edhe donë thjesht, është tjetër muhabet ajo, nuk kufizohet. Mirë po, kurbani është për një familje, krye familjare e therë. Çka do të me qenë? Nëse është pej kafshëve të imta, që janë dhente dhe dhitë, atëherë sprish puna është mashkull, femën, dele ose dhi, dash apo cjap, po me rëndësi është do të me qenë moshës një vjeqare, ose nëse është edhe majrej se një vjeqare, s'paku du të me pas malsin në dukje me qenë si një vjeqare.
derisa lopët edhe bollicat, devet e kështu me radhë, ato vlen për 7 kurbana. Faktikisht 7 pjestar mundën të marrin pjesë në një lop për shembull. E qartë. Kemi tjetër telefonat tani? Po? Po. Ale, selam aleikum. Po, aleikum selam. Ju përshëndes ju vëre vëgjën. Falinderit. Ju vëre vëgjën së rrugëmbarë. Falinderit. Shkolla Allahja për në vëgjën. Amin. E po të një pyqën që ju se bënë. Po? Që të dhe që të njëllu të në anë fila, për me di që më dhe të të më redim, ako që më dhe në për dhe në për së më redim, që shbohën jetë. E qartë, mirë, e kuptuam. Falinderit. Më duke të hërë që deshe që shtosha dhe diqka rrët kurbanit? Ishin, faktikisht, kur thash një lop 7 vetë, ishte qëllimi prapë 7 familje, jo 7 antartë një familje. Tek këtë ditët... Si të bëhen njetë. Vlaj ndëruar, njeti është aji cile dalan veprën obligative prej asaj vullnetare. Pastaj njeti është aji cile i dalan veprat obligative prej njëna tjetërës, për shembol. Për me e falë farzin e sabati, dush me e të pas të qartë që është kohë e sabati dhe që farzin po dënë me e falë. Farzin e drejkës, është kohë e drejkës dhe farzin po dënë me e falë. Nëse po e zomë në sunet, je ngatru, ose për ndonjë arsye s'ke qeni vëmendshëm edhe je lidhë në sunet drejkës, ke mendu që është suneti i këndis, po të karon mend që është i drejkës, këtu një jetë jëtë nuk ka problem. Se fundi-fundit është namaz na file që nuk ka nevoj me e vequ me një jetë të veçantë. E njëta gjë është edhe të agjerimi. Kretë agjerimi vullnetar që ka ashtë, thjesht njëri e bën njëtë, a me bën njëtë do më thonë me enditi me zemrën tone, thjesht veç pyetjen që jetu e bo sante, edhe jetu na përcjell këtë bisedë që po e bojmë, çaj është njëti jetë. Po flasim për ditët e Dhulhijhës, të cilat ti po don me i agjeru vullnetarisht se nuk janë obligim, po don me i agjeru për me u bo ma, me u afru Allahot me një vepër, që në rastin konkret është agjerimi, kështu që e bën njëtë agjerim na file, vullnetar, edhe nuk ka kur farë komplikime. E qartë. Ndërkohë kemi një tjetër telefonat. Alo. Alo. Po? Mirëmbrëma. Dhe me pyetë hoqën, po? Apo shkon për të parën herë në qabe, apo shkon si bedel. Mu që kjo bed, të mdu këtë nuk është për kuran. Ishtë asa pyshtë, a është asë është? Shkumja bedel, është fjale. Po. E qartë. Mirë. Faleminderit për telefonatën, e shkoha tani të shkëputemi edhe për pak qaste. Vazhdoni të qëndroni edhe më temene. Vazhdojmë tutje shikues të nderuar, ndërkohë shikuesi më herët hoqë pyeti për shkuarjen bedel në haqë, ashtë si pas Kuranit? Kurani e ka trajtu haqin mënyrë të përgjithshme, po me mesajet direkte dhe të forta. O lillahi alen nasi hijjul bejt. Njerëzit e kanë obligim që për Allahun të synojnë qabën edhe të kryin haqin. Edhe ajetet shumë të tjera që flasin për haqin, por shumica e dispozitave të haqit, burimin e kanë të praktika dhe mësimet e pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, i cili ka thonë, khudhu anni menasike kom. Kretë regullat edhe dispozitat të mësimet e haqit, i merëni prej meje. Shkuarja bedel, ose shkuarja kryerja e haqit për dika tjetër, është shumë e vërtet që nuk është përmendën në Kur'an, mirë për bazën e kanë praktikën e pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Nga se i dërguari sallallahu aleyhi vesellem, jau ka aprovu disa njerëzve që ta kryin haqin dikush për babën e vetë, dikush për filanin, dikush për fistekun, du më thonë, edhe kjo absolutisht nuk ka kur farë probleme. Qartë, kemi të një telefonat, mirë presim. Alo. Mirë mbrama. Kemi pyetje. Shëndetje për hoqin e nderuar edhe për ju. Moderator, e kisha pas një pytje me shtru për vëqen, po? Nana e këte, po me ndonë me fërë kurban, e dy me tre. Nuk është tira e parë që ka tre, ka tre në shtëpe. Po? E kësaj rave po me ndonë me qutë holat në gjami. A është në regullë nëse familia nuk merë pjetë që ato të holat jetë kja për kurban. Pra, nana vetëm për veti? Po, nana për shpirt vetë ka vendosë. Po, e kuptuam. Nuk është tira parë që
ka prejnë shtëpe, familjarët kanë marë pjesë në ato pjesë janë për familjarë, po kësaj radhe po me ndanë për me qënë gjami. Me qënë gjami. Me folat në gjami. A është në regullë nëse familja nuk merë pjesë në qatë... Në ceremoninë e therjes. Po me ndojë kështu. E kuptuam. Faleminderit për telefonatën. Po hoq, realisht kurbani kryhet me thon dy forma kryesore, ose e kryen vet, ose autorizon dikën dhe ai e kryen për ty. Në rastin konkret tash nana edhe ose baba ose kush do të qoftë kanë thirr vet, po tash për arsye të caktuara nuk po don me thirr vet, po don me autorizu dikën tjetër, se në rastin konkret është pasia islame. Absolutisht nuk ka kur gjë të keqe, po ndoqet bajat me thonë nuk ka kur gjithë keqe. Absolutisht në regull ashtë. Pa. E qartë, kemi telefonat tjetër, apo do të lexojmë një mesazh i cili sa po ka arritur, dhe shikuesi thotë, hoxhë kurban prej, por mishin nuk po e pranojnë. Çka të bëjmë me mishin? Haje vetë. Ashtë interesant ashtë të ne. Do të thotë mishin e deleve edhe të deshëve, në përgjithësi nuk e di pse njerëzit nuk e preferojnë, ndoshta për shkak se kohët gjatë janë ushqyer vetëm me mish lope, edhe për këtë arsye ndoshta u duket sikur i e ka një shije të çuditshme, e ka një aromë të çuditshme, ku e diun se çka, nëse nuk e pranojnë, mbaje për vete vllaski çka bën. Me rëndësi është në momentin që ti e thirr kurbanin, obligimin e ke kry. Mm-hmm. Ndarja e mishit është preferencë. E pranon dikush që dën tim ia dhon mirë, se pranon baj për vete edhe haje vet, ose familjen tënde me të. Kemi tani një telefonat tjetër, alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Mos fali dorsta mi uru me uru hoxhës. Faleminderit. Dorsta hoxhës më bën një pyetje, do faj të më sqarosh surës Nur. Do të al-khabithat ul-khabithin në fund. Po. Unë nuk e kuptova, kuptova ti hoqë, po mirë. Nëse kishë mujtë hoqë, a me nëhet një komentim të shkurt pa këtë fejtët. E qartë. Mirë. Falinderit. Dhe ishte pyetja për një jetë. A jetë një stëgjartë surës Nur, El Khabithatu Lil Khabithina. Surja Nur është një surë interesante, fletë për provestjera, është dhe në thotë fletë edhe për relacionet në mes gjinive, po sa qërështë kjo ajet të ashtë që e jep një orientim të puna e përzgjedhjes së bashkëshortit ose bashkëshortes, që në rastin konkret Allah i madhruar e qëtë në shesh një kriter të rëndësishëm, një kriter i cili du tjetë numri një i të gjitha kritereve, e pas ta i vinë ato tjerat që gjithësësi islami nuk i ka ignoru, e qëtë kriterin e ndërshmërisë. El khabithatu lil khabithine, thot të pandershmet le të bin hiset të pandershmive, edhe të pandershmit le të bin hiset të pandershmeve. Njëtin ajet thot vë tajibatu lit tajibin, vë tajibune lit tajibat, ndërsa të ndershmit janë për të ndershmet, edhe anasjeltas të ndershmet janë për të ndershmit, këtu është qëllimit, dhe në thot i ndershmërisë në sjelje, në moral, në dlirësi, do më thonë, kjo është ajo qka e kuptojmë ne. Qëllimi qka është? Qëllimi është mundet me ndodhe dhe e kunder të nga njerë. Një njeri i ndershëm me i rahi se një ose anasjeltas, do më thonë, në praktik mundet me ndodhe. Po ajeti e ka qëllimin e orientimit, ju o musliman, orientohëni kështu, kur donë një djali ri me kërku një vajzë, ose fillimisht e bëna të hartën në trunin e ti, në mendjen e ti, cila do tjetë nusja ime e ardhshme, ti kush jeti mas pari? Unë jam një djali ri, cili jam rritë në ndershmëri, në përpikmëri, në devotshmëri, e kështu me radhë, atëherë, një të njohë, thu edhe nusja ime e ardhshme, do të ti plëcoj këto kritere, ti e ndershëm, lype një të ndershme. Pastaj, edhe dukja nuk ka problem me pa për me këshyr, apo të pëlqen, s'po të pëlqen në kuptimin e përgjithshëm, mirë po ndershmëria është kriteri kryesor. Qartë, vazhdojmë tutje, i ku telefonata që ishte në pritje, ka kënë djes. Do të lexojmë një mesazh, thotë, a mund të na flisni pak për ujin zemzem, si duhet përdorur, a duhet thënë diçka para se ta pim? Uji zemzem është një uj i veçantë që ka vlerë të shumë anshme. Lavdata ka
me hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është i veçantë edhe për nga mënyra çysh ka buruar edhe për nga vendi ku buron, e kështu me radh, madje është i veçantë edhe për nga si më thon cilësitë dhe cilësitet e atij uji që ndoshta sigurisht shumë kush është më i thirrur se unë me fol për këtë punë, posa cilësisht ekspertët e lamive. Si duhet të përdoret? Uji i zemzem duhet të pihet. Do thonë që kjo është përdorimi, të pihet uji i zemzem. A duhet me thonë diçka të veçantë? Jo. Do me thonë thu bismillah, sikur kur të pish uji rëndam, po nuk prish punë, kalim thime e pas ti ndonjë njet ose ndonjë dëshirë, që kur ta pish atë uji me thonë o Zot, po kam qef kjo uji me u bosh shëndet ose kështu me radhë diçka me pas ndonjë dëshirë gjatë pirjes ujit nuk prish punë. A mund përgjithësi nuk ka ndonjë lutje të veçantë? Marim tani një tjetër telefonat, alo? Paska ikur edhe kjo telefonat, e lexojmë një mesazh. Desha të pyes thotë nëse namazet me xhamat na ik në xhami, a bën përsëri me fal me xhamat nëse jemi dy e më shumë njerëz? Po, nëse keni mri në xhami, edhe xhamati o kry, do të thonë kanë dhënë selam prej namazit, tash keni dy mundësi, ose më u fal vetmas ose më u fal bashk. Në rastin konkret më u fal bashk është më mirë. Kemi telefonat tani, alo? Salam aleikum. Aleikum salam. Shëndetë ju dhe Hoxhës. Falënderit. Hoxhës i urojnë rrugë në borë. Allah ja pranost. Amin. Edhe kësha me lutë që të bëjë do edhe për mu, për e jupin. Insha Allah. Insha Allah. Regullë. A keni pyetje? Për pyetje, të shirova që Allah t'ja pranon dhëtë ati edhe për këtë ata që banë. Amin. Inshallah shkujnë dhe këtë e mirë. Amin. Falënderit. Salam aleikum. Aleikum salam. Falënderit për telefonatën. Musa Haro Hoxhë. Inshallah. Ndërkohë, do të lexojmë një mesazh. Kam hyrë në gjuna me prindrit e mi se jam ndarë, sepse më kanë ofendu që bashkëshorti është mbulu. Ti ke mundësi me unda, ndoshta edhe arsye në këtë rast, nëse është ashtu sigur se po thuat, po nuk do në thëtë se dush me u boj pasjelëshëm me ta. Do thënë nuk prish punë ti me e marë nusën të ndë edhe fmi tu, edhe me i qitë në një banesë në damaz, nëse bashkjetesa e tyne me prindrit tu është e pamundshme ose e vështirë. Nuk prish punë me unda, po prish punë nëse ti i përkushtosh tash veç familjes tënde në kuptimin gruaja dhe fëmia, edhe i haron prindrit tu se ti edhe kur të ndash ti ke obligimin ndaj tyre. Edhe kur të ndash ti akoma dush me qenë i mirësjellshëm edhe i kujdesshëm për ta. Kështu që ti pse e ke nda, domethën duka dukur se është më mirë kështu, po shpresoj se kështu është. Domethën nuk ka kur gjë të keqe, mirë po, prapse prap prindrit jo vetëm me ofendu mbulesën e gruës tënde, po me ta ofendu edhe imanin tënë, edhe me të thonë ti djali jem, zban me konë musliman, po ti dush me u bo mushrik, i dhujtarë dush me u bo. Edhe qështu me të thonë prindi, Allah i madhruar thot felat të te ahuma, për që ta mos i ndëgja. Mirë po, o sahib huma fit dunia ma arufa, mirë po krejt për te qësaj, silu prap mirë me ta. Në që është jetë dunjas, të të silu, sa ma mirë që është e mundur me ta. Kemi telefonat tani. Halo? Aleikum. Aleikum, ju përshëndet. Faleminderit. Juve, zëri Bujar. Faleminderit. Po sa të zëre vozën tek. Faleminderit. E kisha dy ditë. Po. Mi von, një ditë ku kam një sugjerim, çfarë se rrimi dhe shkon. Koko e të kulturën në sinë misionit. Dhe gjithë ata ndresin rishikuesve. Koro që të vënë ton kuhën, dhe sa fillon misionin brand, po nuk mundam u kryes. Që se ka aty me bënë në një flasës dhore të mujtë të vetë me pas të arsysh dhe ka pjesë pratin edhe ka adion, në këtë emisionin së mund një morë, po se se atë të dalë të që shkënë e mëderim ju atë nuk. E që po e bëjë që sugjerim, se ju ma të. Po, të në dirit. E. Ta në këllim të këpytjet? Që, një në pytje ka të bëjë me agjerimin. Unë e kam bëjë dy Ramazana. Një një atë ku kam qenë shërbimi në ushtarat, ishë shërbimi nuk është në gjithu ku të apyrë të agjerojt një, dhe më të një kama një agjerim gjytin ku kam të në smutë, dhe më thonë një ruaj operacion të kam pasen. Kështë me pysë hodën ma konkret, kur mëj me fillu me agjeru një,
Tam edhe atë pytjen të njëti, që të bëhet njët, dy Ramazan janë njën pytjen. E qartë. Unë të shkojnë me siguri me një Ramazan, ma pojë ma pandim që këtë të zërët kam edhe jetë, edhe shëndet, me vazhdojë Ramazan të gjithë. Që është pytja e parë? Po, po, pytja tjetër? Kurse pytja e dytë, po të bëjnë me hasin, t'i kresë. Po. Ko që si të shrojna rrugën barë. Fëndirët. Edhe, anuat se ka lorë. Njëtën kërë të sejtë i kom për doarë për gjithë muslimanët e botës. A, edhe një pytje dhe hasit. A mundet me në pas një skjerim qëmi i hasit me Kipri të qërët. Ko që edhe më malë. Edhe njerë të lutem për sërit e qmimi, a po thot qmimi? Po, qmimi i hasit me Shqipërisë dhe Kosovët, ko një dalem shumë të madhë. Po. A për në mbetit në dhe Kosovët të shkojnë Shqipëri, e të utojnë të Shqipërisë për haqë, a po të kërët një të më bo lirimi i hasit të tekni. Nuk e ditë ashtë të hojtë e abjari me se. Ju përshëndet me së damë, në të shojtë punë bo, i një një ditore mollë për njëve të gjithë muslimande. I falenderit shumë për telefonatën. Shumë. Kalofshi mirë. Atëre, Hoxhë, kishte dy Ramazana të pa agjeruara, po. Kur të filloj të agjeroj dhe po. Me qëfarë një jeti? Shef Lajnë dhe Rumë, në thonë dy Ramazana bojnë prafërsisht 60 ditë, mundën me 159, mundën me 158 nëse të dytë jenë konë nga 29 ditë, po ti ndoshtë edhe mund të kesh haru, sidomos atë të shërbimit ushtarak, besoj që ka qenë moti, po si do qoftë, ti bojnë njetë 60 ditë me agjeru si kompenzim. Kur? Kur t'i pët mundësia? Tash, derisa e kohë ka kalu, rasti i parë ke qenë shërbim ushtarak, nështë edhe e u konë arsye, rasti i dytë ke qenë smut operacioni, është arsye sigurisht. Atëherë, kur t'vjen ty mas leti, tash fillon dita me u shkurtu, bën me fillu dal nga dal me jagjeru, nuk është kusht rren, pa ndërprej. Mm-hmm. Jagjeron një ditë, 2-3, pushon 2-3 ditë, 4-5 ditë, jagjeron një, pushon 2 ditë, qështë t'i pën ty mundësit, po njetin, tash këtu në këtë rast se kompenzimi i obligimit është obligim. Lëmja e borxhit është borxh. Në këtë rast njëjetin e bën për obligim. Thu Allah, më kanë bërë dy Ramazana që janë 60 ditë po filloj. Çka dita e parë është për një ditë që më kanë bërë. Dita e dytë është për ditën e dytë që më kanë bërë, kështu me radhë. Domethënë ti me mendjen tonë dhe me zemrën tonë e rregullon këtë punë e Allahu i din jetën tonë. Dhe rreth çmimit të haxhit nuk kam përgjigje vllai nderuam. Jo që po ngushtohena me thon, po për Zotin nuk di pse, domethënë nuk di pse, nuk është hera e parë s'paku sot po mduket e njëjta pyetje që po parashtrohet, pse në Shqipëri është më lirë, nuk e di edhe sa kushton në Shqipëri, po që për herë dytë po ndëgjoj sot që në Shqipëri çin ka më lirë, nuk e di pse. Sinqerisht nuk e di, nuk jam kompetent me dhënë përgjigje. Vazhdojmë tani me një tjetër telefonat, alo. Alo. Në Roma. Në Roma. Hoxhë, shumë interesant. Gruja më ka shku haxhë, por unë nuk u mujtë me shku vetëm për një shkak. Gjendjen ekonomike kam mirë, kësha mujtë me shku edhe une. Po se di, a muna me majtë kur fena ajo, ma sotit për qëta nuk u mujtë shku. Sa vjeti ki o vla? O, i kam 63 a 4 kam. O, mashallah, s'pas ke shumë valaj. Jo, loj, kam do vjetë ka gja shumë, po tash... Ja, nuk jenë shumë. Me majtë nuk muna se... E, mirë. Ok. Mirë, falinderit për telefonatën. Kjo ishte arsye pse nuk po, është shumë hajqë. Po, unë po mendoj që fakti që ti në bone, në telefonove edhe po pytë a muj me majtë haqin, unë po e kuptoj që ti munësh me majtë haqin, se haqin nuk ka diçka të veçantë për me mujtë me majtë. A munësh me majtë burnin? A munësh me majtë islamin? Pyetje shumë konkrete që s'po i bëj për me qitë në diskutim burnin tonë ose islamin tonë. Po deri sa ti, a munësh me konë burri mirë? Sigurisht thu po. Po valla, burri mirë, munohna me konë. A je musliman i mirë? Po valla, dhe musliman i mirë munohna me konë. Kur gjë tjetër s'ka edhe për me majtë haxhin? Nuk ka kur gjë tjetër edhe haxhin për me e majtë. Nuk na obligon haxhin me diçka të veçantë. Për shembull, qëtash e kemi obligim namazin, vjen Ramazani na obligohet agjerimi, mundësi obligohet zekati. Kur të bëhem haxhi, qëto obligimi i kena?
Nuk është që, për shembull, në vend 5 namazeve, tash duhet më fal 6 ose 7. Është fol më herët hoxh, kur të shkosh në haxh, pastaj duhet ndryshosh. Po, e çto po duhet dal? Bën të punosh. Çto po duhet dal? Pastaj, si kemi shkuën haxh akoma, e kemi të ndaluar me rrajt, e kemi të ndaluar me vjedh, me bo këto, me bo këto. Kur shkosh në haxh, njëta xhona, domethënë nuk ka çë diçka më tepër të ndalohet. Kam thon të kaluar, është shumë e vërtet. Thotë jo, tash kur thesh pe haxhit do të më pas kujdes, mos më punu. Mos me punu me tregti, mos me punu me peshore, mos me punu kështu. Pse? Se o rrezik ti më mashtru njerëzit. O mos dil pe shtëpie me një jetë më mashtru njerëzit, edhe ti je rahat. Ho je haxhi, ho nuk je haxhi. Do thonë nuk ka absolutisht kurfar problemi. Kur gjë prej asaj që e kemi të ndaluar si haxhi, nuk e kemi të lejuar tani që si jemi haxhi. Edhe kur gjë prej asaj që e kemi të lejuar tash që si jemi haxhi, nuk do ta kemi të ndaluar kur të bëhemi haxhi. Krejt njëjtë, jeta vazhdon njëjtë, veçse një obligim e kryjmë ndaj Allahut fuqiplot një shtyllë për shtyllat e Islamit. Përveç asaj, mirësia e madhe e haxhit është që Allahu i madhror ty po të ofron mundësinë me kry haxhin çysh duat. Do të thamë ju përmbajt rregullave, e Allahu ty me të shlyk këtë gjunohet kur thesh për haxhit, me ardhi pastër për gjunoheve. A e din vllai nderuam që mazarës çitash me majt çat bardh gjunoheve, sesa kur thesh për haxhit. Se ato gjunoje na rëndojnë. Në rëndojnë, do në thotë nga njerë bon pëngjes për me i bon ato pun të mira. Paramendo e ki një barë në shpinë, e cila mundet me qenë shumë eronë, po ja që ti ta njëtën e banë, ti e one se cili. Shkon haqë, lirosh prej asaj bare, këthejhësh, si kur atë ditë që t'kalin nona, kush po të thotë që s'munësh me e vajtë haqën, s'ka ma kolaj edhe s'ka ma letë edhe ma mjetë. Shpresojmë që zotri ju vitin e ardhëshëm të shkoj në haqë, do t'im kadrojmë edhe telefonatën e fundit për sonte. Alo? Alo? Po? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Selam aleikum. Aleikum selam. Desha me pyet një pyetje hoxha. Po? Po, urnani. Tash që po falë, për falin sunetin kërkush. E për falin farzin. E drejt ma farzit po bojnë të sti, e po bojnë amen. Kër për falin atë sunetin e mëram, drejk, sa së jatsis, dhe që falin sunetin e drejk, sunetin mëram, edhe që në atë pojnë amen, asë bojnë kur gjo. A këtë drejt ashtë të, a ashtë të mund shna jo. E qartë. Mirë, e kuptun. Falinderit për telefonatën, a kemi edhe tjetër telefonatë, apo do t'i përgjigjemi shikuesës? Po, a kemi, alo? Urnoni? E mi presim edhe këtë telefonatë të fundit, alo? Jeni të inkuadruar, jeni në linja po jo, paska ikur telefonata, mirë. Shikuesja thot, falin farzin, të spi... Po, e përmendëm pak më herët që për secilin vakt vetëm një herë bëhen tespit edhe dhikri që bëhet mas namazit. A e bën mas farzit apo e bën fare fund mas sunetit, kryesorja e ke bë, edhe në rregull është. Do të thonë nëse ai që e bën mas farzit e mas ai çohet të fal sunetin edhe del prej xhamisë, do të thonë edhe ai nuk ka bë kur gjatë keqe. Lecojmë edhe një mesazh të fundit, thot rreth çështjes së kurbanit, kam djalin 3 vjeç, ka filluar me bilbzu nga pak, a bën me i pre kurban, me bën një jetë për të, a e ndihmon në largimin e bilbzimit. Po, fëmija zakonisht kur të fillojnë me fol, ata nuk fillojnë me fol mire, pas taj me bilbzu, po fillojnë me bilbzu, ta në himë sonë me fol. Jo, nuk ka nevoj me pre kurban, nëse eventualisht qofte edhe ndoni komplikim, sigur se është bilbzimi, nuk ka nevoj me pre kurban. Do të me këshyrë, do më thonë, komplikimi a është i natyres, si me thonë, fizike, që do të me umarë mjekët me te, apo ka ndo një diçka tjetër, po si tre vjeqaru në kësha thonë që nuk ka arsye për me u shqetsu. Dhe hoqë kështu erdhëm në fund të emisionit, ishte emisioni veçant, si në djetë, derisa dhe gjonit, shikua si ta në duke bërë dua për ju, në thonë drejtën, bujarë, më kanë bo me undi shumë mirë, e sigurisht që plot tjerë kanë arritur të telefonojnë. Po, më kanë bërë me undi në një farë mënyrë edhe i ngushtuar për arsye se nuk kur s'kom pas dëshirë emisioni më u shndrrua në diçka që unë me qenë epiqendra e saj, ne po përpiqemi gjithmonë në këtë tryezë me bisedu, me debatu diçka që shpresoj që njerëzit kanë më na kuptuar dhe kanë më mësuar ose ndonjë kanë më marrë ndonjë mesazh, kështu që jam kon shumë i nderuar
i respektuar prej gjitha tyne lutjeve, Allahun e madh e los me ma mundësu që inshallah në ditën Arafatit me i kujtu këtë të njerëz me lutjet e mija edhe ju premtoj se do të përpiqem do të thotë që me i kujtu kret në lutjet e mija që Allah i madhruar me i beku edhe me i begatu të gjithë me të mirat e dunjas dhe të ahiretit. Po, ishte emisioni veçantë për arsye se nesër do të marrim një rrugë e cila prapo është e veçantë, nuk është hera e parë që shkoj, po sa herë shkoj në atë vend gjithmonë e përjetoj në mënyrë të veçantë se madhështia e vendit e bën atë. Ishte kënaqësi që bashkëbisedum pas kam marrë malli edhe mu për shkak se e kemi pas një ndërprerje një 2-3 javë për arsye shëndetësore. Po, elhamdulillah, të më thanë që tashma, inshallah, do të vazhdojmë pas mas një tri javëve tjera me lejen e Zotë. Tërë hoqë ardhëm në fund, ne dëshërim edhe njerë edhe ne udhëtim të mbarë juve dhe gjithë agjilirëve të Kosovës. Faleminderit, bëja. Shkues të ndërruar, ka që ishte për sot, faleminderit që në ndoqët. Selamu alaikum.